Mas çdo pushimi unë ha grotoli. Ka shumë kyra. Ishte fati i madh, besoj i gjithë konkurentëve, por veçanërisht i imi që kësaj jave nuk ishte eliminime. Unë bëra një gabim që nuk ja fal dot vetes. Për te gabimeve që janë humane dhe për vokale të mëdhenj dhe aty përfshihet edhe ideja me një vokal të fuqishëm të madh dhe nuk e shoh si një penalizim të jashtëzakonshëm. Edhe kur e dëgjova në skenë atë gabimin, isha pa vëmendje për mua, nuk po arrija ta kontrolloja dot zërin. Dhe prandaj kjo besoj më bën që javët e tjera të kem shumë kujdes. Këtë javë diçka shumë interesante ishte që kur dola jashtë kishte shumë njerëz që më kërkonin të bëja foto, por më pëlqen shumë që edhe shoqëria ime frymëzohet edhe inglanohet nga persona që më kërkojnë të bëjnë foto edhe vinë dhe ata dëshirojnë të bëjnë foto me mua. Kur kam qenë vogël, kam ndërruar të këndoj në skena të mëdha, edhe besoj X Factory ka plotësuar të gjitha kërkesat e mia si një artiste. Dhe faktikisht, të them të vërtetën, më ka bërë tani ta dua akoma më shumë skenën nga që kam dashur më përpara. Shumë bukur që të kemi një këngë që ka edhe emocion brënda, do më thënë që tjetë edhe si gjusën balat, po prapë kemi dhe edhe potencën brënda, kemi dhe energjin. Këtë këngë do të mbaja në mënyrë absolute për javës që vjen. Minor fall and the major lift, the baffled king.